Kjo është një kursie dedikuar për ambulancat, autobuzet dhe taksit. Në to kalon kushdo, madje dhe parkon kushdo. Blokimi kursive të dedikuar nga makinat është një pengesë e madhe për autobuzet urban. Ende sot nuk është ndarë me bariera, ku të mos kenë mundësi mjetet e tjera të përdorimit rrugës të ndërhyjnë në këtë kursi. Shpejtësia e autobusëve është përgjysmuar nga viti 2015 deri në vitin 2019. Tabela tregon shpejtësi mesatare sipas linjave që veprojnë në kryeqytet. Shoqata e transportit qytetas ka llogaritur shpejtësinë mbi bazë të GPS. Shkaki i këtij përgjysmimi të shpejtësisë janë bërë kursitë e biçikletave. Ngushtimi i rrugëve ka vështirësuar dhe ngadalësuar trafikun. Trafiku i rënduar ka shtuar konsumimin e karburantit, çmimi i të cilit është rritur së fundmi. Asgjë nuk e avantazhon transportin publik për të arritur shpejt nga pika A në pikën B. Pra, duke mungesa e infrastrukturës së transportit publik, bën që transporti publik të vonohet, të ketë vonesa të jashtëzakonshme. Pandemia zvogloi numrin e njerëzve që lëvizin me autobus. Një pjesë tjetër marrin makinat personale për të shmangur vonesat. Nga 48.000 abonente të prodhuara çdo muaj, shiten maksimalisht 21.000. Një ndër propozimet e kryebashkiakut Veliaj për të zgjidhur krizën e transportit publik është shtimi kursive të dedikuara për urbanët. Është e paqartë se ku do të gjendet hapësira për to. E qartë është se tani në kryeqytet po lëvizin vetëm gjysma të autobusëve, të mbushur plot dhe të bllokuar në trafik.